Ardon Jashari është në listën e Atalantës për mesfushën. Futbollisti i Milanit nuk është përshtatur me kuqezinë, ndaj edhe mund të preferohet një eksperiencë re për edicionin e ardhshëm. Jashari është konsideruar edhe si lëvizja e gabuar e iglitares në merkaton e verës së kaluar. Për 23 vjeçarin e përfaqësuese së Zvicrës u paguan rreth 35 milion euro. Atalanta ndërkohë shfaq vlerësim për Jasharin. Kontrata deri në vitin 2030 bën që kuqezinë të mos nxitohen në negociata. Gazetari Alfredo Pedula raportoi lajmin ekskluziv, ndërsa në listë është dhe Samuel Ricci. Largimi i Edersonit te Manchester United bën që trajneri Maurizio Sarri të ketë nevojë për përforcime në mesfushë. Carlo Pellegatti është një nga gazetarët më të njohur italian sa i përket klubit të Milanit, të cilin e ka ndjekur për dekada me radhë. Ai është një autoritet kur bëhet fjalë për kuqezinë, pasi di thuajse gjithçka çfarë ndodh në klubin në fjalë. Vet Pellegatti bëri një postim shumë interesant në rrjetet sociale, duke treguar për një takim me iglitaren para se ai të largohej nga Milano. Dhe duket qartësisht se gazetari i njohur italian i del në krah drejtuesit shqiptar, të cilin e shkarkuan pak ditë më parë nga kuqezinë, ku sipas tij ekziston një ambient i përçar. Postimi i gazetarit: Iglitare largohet nga Milano me lot në sy. Këtë mëngjes kalova një orë me të. Një person i bukur, një drejtues i apasionuar dhe i aftë, një profesionist i vërtet. Ai u shkarkua nga Milani, me zhgënjimin e tij më të madh, pa qenë në gjendje të punonte siç do të donte, pasi kishte shpenzuar kaq shumë energji për të mbajtur të bashkuar një mjedis të përçarë dhe të ndarë. I solla librin tim, ku kanë mbetur të bardha faqet e fundit, pa një fitore të nënshkruar nga Milani i tij. Do t'jetë pengu më i madh i jetës së tij, sepse Igli e donte Milanin, dhe shumë. Humba një drejtues, por gjeta një mik. Por gjithmonë. Çfarë ndodhi te Milani në muajin maj është thuajse e pabesueshme. Të gjithu përplasen me njëri tjetrin, ndërsa Iglitare dhe Massimiliano Allegri po punonin bashkë për arritjen e objektivit Champions. Monica Colombo ka zbuluar prapaskenat të tjera nga ndeshja e fundit në San Siro, që u humb me rezultatin 1-2 ndaj Cagliarit. Duke qenë pranë Milanit, gazetarja sportive tregon detaje që duken të pabesueshme. Në fjalët e saj, kuptohet se vetëm Tare e donte dhe po bënte tifozllëk për fitoren e Milanit. Thuhet se te goli i Salemakers në minutën e 2 të ndeshjes, vetëm Iglitare u hodh në këmbë për të festuar avantazhin e Milanit. Drejtuesit e tjerë nuk lëvizën, po thuajse të bezdisur nga drejtimi që po merrte mbrëmja. Skuadra ishte vënë në kushtet më të mira të mundshme për të kualifikuar në Ligën e Kampioneve, objektiv që ishte kërkuar Massimiliano Allegri dhe Iglitares në fillim të sezonit. Me një rezultat të pill, do të ishte e pamundur të largohej trajneri dhe drejtori sportiv, pavarësisht se këshilltari i Redbird, Zlatan Ibrahimović, nuk duronte asnjërin prej tyre, shkruan gazetarja italiane te Corriere della Sera. Gjeri Kardinale, që vendosi t'i shkarkonte të gjithë drejtorët dhe trajnerin Allegri, mbijetoi vetëm Zlatan Ibrahimović, që duket edhe personi prapa gjithçkaje. Iglitare u shkarkua nga Milani të hënën, bashkë me drejtuesit e tjerë dhe trajnerin Massimiliano Allegri. Vetëm Zlatan Ibrahimović nuk e psoi nga pronari Gjeri Kardinale te Milani. Ibrahimović, si këshilltari i Kardinales, rezultoi edhe më i forti. Bashk do të punojnë për ndërtimin e Milanit të ri. Dje nga Italia u tregua se Ibra nuk e preferonte drejtorin shqiptar. Kështu Tare duket se u bë armik me të vetmin që nuk duhej. Fjalët e Ibrës rreth 2 vite më parë rezultuan të vërteta. Ishte Zvonimir Boban që para një ndeshje në Champions mes Milanit dhe Liverpoolit e pyeti suedezin për rolin e tij. Dhe Ibrahimović u përgjigj: "Komandoj unë, jam bosi dhe të gjithë të tjerët punojnë për mua." Diçka e tillë rezulton tashmë e vërtet. Milani ishte kthyer në javët e fundit në një fole grerzash, ku praktikisht faktorë të ndryshëm brenda klubit punonin njëri kundër tjetrit. Këto janë detajet që po shfaqen gjithnjë e më shumë në mediat italiane, ku raportohet se përplasja kryesore ishte mes Massimiliano Allegrit dhe Zlatan Ibrahimović, me palët që kanë shkuar edhe plan një sherri të mirë fillt fizik. Në media është përhapur sot deklarata e lëshuar rreth 2 javë më parë nga gazetarja Monica Colombo e Corriere della Sera, e cila ndjek prej shumë vitesh kuqezinë
dhe ka burime të sigurta brenda klubit në fjalë. Ajo kishte zbuluar se miqësia mes trajnerit dhe ish sulmuesit ishte prishur kur palët ishin përplasur fizikisht në një restorant, ku të pranishëm kishin qenë edhe Furlani me Taren. Krisja mes Allegrit dhe Ibrahimovic, që i ka rënjët shumë pas në kohë, kishte ndodhur në një restorant në praninë e Furlanit dhe Tares, me këto të fundit që është detyruar të ndaj fizikisht trajnerin dhe suedezin. Tregoi ajo nga burime të sigurta në klubin kuqezi që raportonin për këto situatë. Me sa jam në dijeni, Ibrahimovic ka 3 muaj që nuk shihet në dhomat e zhveshjeve në stadium apo klub. Për t'u afruar duhet një përballje mes tij dhe Allegrit që nuk ka ndodhur kurrë. Palët nuk flasin dhe të vazhdosh në këtë mënyrë është e pamundur. Një nga pikat e përplasjes ishte për portierin e tretë që duhej vendosur me ekip në sezonin e ardhshëm, por ishte thjesht pretekst për të ringjallur tensionin e vjetër. Kur Allegri mësoi për kontaktet që Ibra kishte me Casanon, kjo nuk ndihmoi. Ashtu si nuk ndihmoi fakti që Ibra ka kontaktuar Leaun dhe Fofana, duke u vënë këshilla taktike të ndryshme nga ato që i ka vënë trajneri në stërvitje, ishin fjalët e Kolumbos që i praprin kaosin e madh që shpërtheu te Milani në ditët e fundit. Iglitare, Massimiliano Allegri, Giorgio Furlani dhe Jeffrey Moncada u shkarkuan sot zyrtarisht nga Milani. Bëhet fjalë për 3 drejtorë dhe trajnerin Allegri, që e pësuan pas humbjes me Cagliarin. Milani mbeti pa Champions, dhe kjo nuk u ka përdin nga pronari Gjeri Kardinale. Deklarata zyrtare nga Red Bird, ku tregohet për shkarkimin e Tares dhe jo vetëm, i kushtoi shumë shtrenjtë kuqezimve. Kjo pasi duhen paguar plot 22 milion euro për këtë revolucion që sapo nisi. Iglitare kishte firmosur për pagën 800.000 euro neto. Shkarkimi i drejtorit sportiv shqiptar i kushton 3 milion euro Milanit, pasi llogariten edhe 2 vite kontrat dhe paga që konsiderohet është ajo bruto. Largimi i trajnerit Allegri i kushtoi 9 milion euro pronarit Kardinale. Në anën tjetër, CEO Furlani është shpenzimi më i madh, duke qenë se kishte rinovuar. Bëhet fjalë për 10 milion euro. Vetëm drejtori teknik, pikërisht Moncada, ishte në fundin e kontratës. Ndaj me 3 të tjerët, bëhet fjalë për 22 milion euro që do të paguhen. Vetëm Zlatan Ibrahimovic nuk u largua nga pronari Gjeri Kardinale te Milani. Ish sulmuesi suedez është në prapasken të shkarkimeve që shkaktuan tërmet djet e kuqezint. Iglitare, Massimiliano Allegri, Giorgio Furlani dhe Jeffrey Moncada u larguan me një herë dje pas deklaratës zyrtare të Red Bird. Prapaskenat e zbuluara së fundmi tregojnë se disa shkarkime ishin përgatitur. Për Taren ishte thënë prej ditësh që do të bëhet i sakrifikuari i parë. Sa i përket trajnerit Allegri, rezulton që përplasja me Ibrën i kushtoi shtrenjtë. Shkarkimet ishin përgatitur duke qenë se javën e kaluar u mbajt një takim sekret me Andoni Iraola. Trajneri i Bournemouth shfaqet aktualisht si alternativa kryesore për të pasuar Allegrin.